Përshëndetje. Këtë orë do të trajtojmë trevat shqiptare në Greqi. Do mësojmë se cilat janë këto treva, ku ndodhen ato, çfarë veçorish ka natyra, popullsia dhe ekonomia e tyre. Këto treva shtrihen në pjesën veri perëndimore të Greqisë, nga kufiri shtetëror me Republikën e Shqipërisë në veri e deri në gjirin e Artës apo gjirin e Ambrakis në jug. Në perëndim ka ndalje në detin Jon. Kjo pozicë gjeografike vlerësohet si e rëndësishme, sepse kanë mundësi lidhje detare, pra me rrugë detare me vende të tjera, por edhe nëpërmjet akseve automobilistike, po ashtu kanë mundësi lidhje me vende të tjera të gatishullit të Ballkanit dhe më tej. Komunikimi me Shqipërinë realizohet nëpërmjet pikave doganore të Kapshticës, tri urave, Kakavijës dhe Qaf Botës. Ti shikojmë në hartë këto treva, pra ku ndodhen? Shikojmë ndodhen në pjesën veri perëndimore të Greqisë dhe në perëndim ka ndalje në detin Jon. Shtrihen nga kufiri me Shqipërinë në veri e deri në gjirin e Artës në jug. Pra shohim që kanë mundësi lidhje me rrugë detare, por edhe me rrugë toksore me vende të tjera. Kushtet natyrore, ndalimit e ndërtimi gjeologjik. Shkëmbit që përbëjnë trualin e këtyre trevave janë kryesisht shkëmbit sedimentare. Kjo trev është, ose këto treva janë zonë, ndodhën një zonë sismike, pra që mund të preken nga lëkundje sismike, nga tërmete. Format kryesore të relievit janë malet, kodrat, fushat dhe luginat. Përmendim këtu fushën e Llurit dhe fushën e Frarit në pjesën perëndimore. Çfarë klime kanë? Klima është tipike mezdetare në perëndim, që do thot klime dimër të butë dhe të lagërsht dhe verë të nxehtë dhe të thatë. Kurse më në lindje dhe me rritjen e lartësisë mbi nivelin e detit, klima është malore. Lumet janë të shkurtër dhe malor. Përmendim këtu Kalamun, Llurin, Artën. Në këto treva kalon edhe rrjedha e sipërme e lumit të Aliakmonit, i cili derdhet në detin Egje. Liçenet më të mëdhej janë ai i Kosturit dhe i Janinës. Tokat janë pjellore në fusha e lugine dhe e lugina dhe janë të varfra në shpatët e kodrave dhe të maleve. Takohen të katërt brezat apo zonat e tokave, që janë nga tokat e Hirta Kafe, të Kafeta, të Murme Pyjore dhe Livadhore Malore. Takohen gjithashtu të katër katët e bimësisë, bimësia e shkurreve dhe pyjeve mezetare, bimësia e dushjeve, pra kati i dushjeve, i ahut dhe i halorve dhe kati i kullotave alpine. Çfarë karakteristikash ka popullsia? Le t'i shohim disa nga këto karakteristika. Popullimi i këtyre trevave është i hershëm dhe i vazhdueshëm. Në lashtësi, populloheshin nga fiset ilire të kaonëve dhe thesprotëve. Në dinamikën e popullsisë, pra në zhvillimet e popullsisë, ka luajtur rol faktori demografik dhe ai historiko-shoqëror. Cilat janë këto treva? Çamëria, pra krahina e Çamërisë, me vendbanime të tilla si Igumenica, Filati, Paramithia, Margolliçi, Parga, Preveza, Arta. Janina, Konica, Kosturi, Follorina dhe Grebeneja janë vendbanime të tjera shqiptare në Greqi. Në foto mund të shikojmë Pargën, pra një vendbanim shqiptar në Greqi. Me çfarë aktivitetesh ekonomike merret popullsia e
trevave shqiptare në Greqi. Bujtësia është dega kryesore e ekonomisë. Disa nga kulturat bujtësore që kultivohen janë ullit, agrumet, vreshtat dhe drithërat. Është zhvilluar edhe blektoria, pra popullësia merret edhe me blektori, me rritjen e baktisë së imët, kryesisht. Në zonat malore është zhvilluar bletaria, kurse në urat e detit jonë është zhvilluar peshkimi. Ndër degët e industrisë, përmendim industrinë e përpunimit të produkteve bujqësore dhe blektorale. Llojet e turizmit, sepse turizmi është një aktivitet që ka mjaft mundësi për të zhvilluar në këto treva, dhe disa nga llojet e turizmit që janë të zhvilluar më shumë, balnear, historik dhe kulturor. Artizanati, kjo trev pra dallohet edhe për prodhimet artizanale, ku përmendim prodhimet prej leshi dhe prej lëkure. Atëherë, shkurt le të themi se çfarë karakteristika kanë trevat shqiptare në Greqi, pra çfarë karakteristika gjeografike, ku shtrihen? Në pjesën veri perëndimore të Greqisë, nga kufiri me Shqipërinë në veri e deri në gjirin e Artës në jug. Në perëndim kanë dalje në detin Jon. Trualli përbëhet kryesisht nga shkëmbit sedimentar. Është një zonë me aktivitet sismik, pra prekët nga tërmetet. Reljevi është në pjesën perëndimore i ulët, pra shohim në perëndim është me ulët dhe drejt linjes reljevi bëhet kodrinor dhe malor. Pushat kryesore janë ajo e Llurit dhe Frarit. Klima është tipike mezetare me dimër të butë dhe të lagësht në perëndim, kurse drejt lindjes, ku reljevi fillon e rritet, pra lartësia mbi nivelin e detit, në lartësitë e maleve klima bëhet malore. Hidrografia përfaqësohet nga lumet, liçenët dhe deti i Jonit, ndër lumet përmendim Kalamën, Llurin, Artën, ndër liçenët Kosturin dhe Janinën. Tokat janë më pjellore në zonën e ulët, në zonat e ulta fushore apo dhe në luginat lumore dhe drejt lartësisë tokat, pra në zonat kodrinore dhe malore tokat janë të varfra. Bimësia është tipike mezetare në pjesën përëndimore, por takohen të katër katët e bimësis, që nga ajo e pyjeve dhe shkurreve mezetare, e me rritin në lartësis, ndryshojnë apo katozohet edhe bimësia, dhe kështu pas tyre vjen kati i dushqeve, i ahut dhe i halorve, dhe kati i kulotave alpine. Kjo trev ka qenë populluar vazhdimisht, fiset ilire që e kanë populluar janë fisi kaonve dhe i thesprotëve. Popullësia merret me disa aktivitete ekonomike, ku ne përmendim bujqësinë, blektorinë, turizmin dhe industria e përpunimit të produkteve bujqësore dhe blektorale. Faleminderit.